parashikimi i të ardhmës, asaj që do të ndodhë nesër, asaj që është e fshehtë dhe pa dukshëm për njerëz, nga aspekti fetar për muslimant është i rezervuar për Allahun Azza wa Jall. Do të gajbin nuk e din askush pas Allahu Xhalla Xhelaluhu. Nëse shkaqet për të studiuar të ardhmen, për të njohur atë që Allahu Xhalla Wala ja u ka mësuar njerëzve për me ligjeve të caktuara, kjo nuk ka të bëjë me temën tonë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe të ndryshme na ka paralajmëruar dhe na ka tërhequr vëmendjen se ai i cili shkon tek falltorët e ndryshëm, ai i cili përdor çfarëdo lloj tentative për të zbuluar të ardhmen në bazë të tërlimeve të ndryshme, në bazë të hamendjeve të ndryshme, në bazë të gënjeshtrave të ndryshme, duke shpërfillur kështu rregullat fetare dhe rregullat e dijes dhe shkencës, padyshim se një njeri i tillë e ka dëmtuar seriozisht fenë e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men ata arrafen faqad kadhaba bima unzila ala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam." Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai cili shkon tek një falltor, ai mëkati i tij i ngjan mëkatet e atij që ka mohuar tër atë që ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në hadith të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men ata arrafen fasaddaqa faqad kadhaba bima unzila ala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam." Ai cili shkon tek një falltor dhe i beson në atë që ai thot, ky njeri ka mohuar atë që ka armët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Do të ka dalë për fest. Në një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men ata arrafan la tuqbal salatuhu 40 yawman." Ai cili shkon tek një falltor nuk pranohet namazi i tij 40 ditë. Kjo ka të bëj nëse një shkon te njëri i cili përmes mjeshtrive të caktuara, i cili përmes tërlimeve të caktuara ka mundësi të zbulojë diçka nga e ardhmja dhe të informojë njeriun për të ardhmen e tij. E çka jo mërmënja për një shtaz, për një kafsh, detit, e cila nuk din të mendon, nuk logjikon, e cila nuk din asë ka po i thuet, asë ka është ka bën, i është vendos më një vend caktuar në akvariumin ku gjinët, i është vendos një ushqim, aje pasën e pshën ti, do me marë ushqimin për të furnizuar për vetën e ti, dhe pasaj kjo bëhet një loj besytni, një loj besimi, që njerës besojnë se kush do të fiton e kush nuk do të fiton. Pa e sa për musliman kjo, nuk besoj se ndoshta ndonjë musliman është manipulu, por nëse se ka ndodhur, ta din se seriozisht e ka dëmtuar fenë e tij. Dhe argumentet fetare, besimi jon në Allahun xhallahu ala kërkon që të besojmë se të ardhmen pavarësisht për çka do qoftë, nuk e din askush pas Allahut xhallahu xhelalu. Dhe manipulimet e këtij lloji në emër të fesë janë të ndryshme, qoftë përmes tij oktopodi, domethënë që mendohet se e din të ardhmen ose din kush do të fiton, na patëm të ngjashme me këtë edhe në fillim të mundialit botnor ku për shkak të qërimeve hesapesh politike mes Iranit dhe shteteve të caktuara do të Evropës lidhe me programin bërthamor tash që perëndimi e kundërshton për Iranin pasi që u anuluan nga vazhdimi i garës shtetet e mëdhaja perëndimore, do të Irani e përdori këtë duke thënë se kjo është një hakmarrje hyjnore, do të ndaj atyne para çka po bëjnë Iranit apo. Do të keq përdoret Zoti, besimi, dobësia e lidhjes njerëz me Allahun xhallahu ala dhe pastaj bën manipulime të natyrës të ndryshme ato. Po të ishte hakmarrje e Zotit ndaj këtyre ekipave, çka themi për Iranin që nuk u kualifikua fare ato. Po të ishte çështje e Zotit të mirët me këtë oktopat se ka po shkon çka do të bën ato. Çka themi për çështjet tjera më madhore kështu më radh. Pra besimtari nuk i përzin këto punë këto çështje. Kush fiton nuk është shajë mirësisë së tij dhe kush humb nuk është e të keqë se ti, nuk matet mirësia, nuk matet e keqëja, nuk matet besimi me gjera të kota të këti loja. Për këtë arsye e thëmë se është shumë serioze për besimin e besimtarit, që vetëm të mendon se a thu valë, që ka pëndodhë, e lera e më që të besëm në këtë qështje. Nga se ne jemi të ndaluar si musliman që vetëm të shikojmë këtë gjera. Sikur në ka ndaluar i dërguar i sallallahu alesam, që vetëm të shkojmë tek faltori. Sikur që se i ka në argumentet e më hershme, do të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men eta arrafen, kush shkon tek ai pavarësisht ai ka besu as i ka besu, a veç do me shku me dëgju se çka po thot e kështu me radh, është e mjaftueshme për ta dëmtuar besimin e tij. Prandaj kush e merr horoskopin vetëm të shikon vetë shoh çka po thot, nuk i besoj, por vetëm të shikoj çka po thot, ky e ka dëmtuar fenë e tij. Kush e shikon oktopodin veç çka ka po shkon çka po bën, ky e ka dëmtuar fenë e tij. Kush e shikon ndonjë magjistar vetëm të shikon se çka po bën pavarësisht, nuk i besoj, por vetëm nga kurreshtja, kjo e ka dëmtuar besimin e tij. Pra këto gjëra janë të rrezikshme, nuk luhet me fen
e njerit me këto gjëra, prandaj duhet besimtari që të jetë i kujdesshëm dhe që të largohet nga këto punë, mos jo që mos i beson, po as mos të mirret me to, as mos ndërton pavarësisht çfarë lloj qëndrimi kur bie fjala për parashikimet e këtij lloji, do të thotë që sikur thash fillim manipulojnë njerëzit me gjëra të tilla. E dyta që dua të them, nga se e para është e qartë, nuk ka nevojë shumë të zgjatet rrethsoj dhe besimtar këtë punë e din. Por sa për përkujtim desha që ti them disa fjalë. Por e dyta që është më interesante është se pavarësisht për parimit të shkencës e të teknologjisë dhe që njeriu do të thotë mburret me të arriturat e tij dhe mendon se është larg nga para ardhësit e tij në kuptimin e zhvillimit, në kuptimin e teknologjisë, në kuptimin e përparimit, vazhdimisht shfaqet defekti i brendshëm që mbreton tek njeriu. Nevoja e tij për besimin, nevoja e tij për Allahun xhallahu ala vazhdimisht shfaqet. Qoftë kjo në mënyrë defekte, në mënyrë jo të rregullt. Besuar në këto gjëra jep të kupton zbrastin që ka njerëzit mbrana. Po të ishte e mbushur mbretësia me besim që është në rregull, po të ishte e mbushur me besimin që i përmbush nevojat e njerëzimit, pa dyshim se njerëz leqin nuk do të mirësh me këtë punë, por do të ishte qesharake që ta prezantonë dikush në ngjarje në të gjitha mediumet ndërkombëtare, madje edhe vendore tek ne. Nuk ka mbet gazetë që nuk e ka komentuar këtë. Nuk ka mbet gati medium që nuk është marrë me këtë çështje. Madje edhe shqetësim i udhëtarëve edhe kalimtarën e për rrugë se çka mendon ti për këtë, po të takoje ti o këto podën çka do të pyetshe për armën tënde e kështu me radhë. Gjithë këto jep të kuptojnë se një lloj gjurmë kalon kjo krijesë tek njerëzit, pavarësisht pastaj pozicionimet e tyre se a beson dikush apo nuk beson. Dhe tërë kjo jep një rezultat të qartë për neve se sa janë të zbrazët njerëzit në brendësinë e tyre. Edhe pse jashtë duken të stolisur, edhe pse jashtë duken se kanë bollëk të madh material, mirë po ndodhit e kësaj natyre janë vetëm një vazhdimsi e një zinxhiri të gjatë që kohë të gjatë përsëritet e që dëshmon për një zbrazti të madhe shpirtërore që mbretëron tek njerëzimin e përgjithësi. Dhe nuk ka mundësi ta mbulon këtë zbrazti, nuk ka mundësi ta mbush këtë zbrazti, përveç se besimi të drejtë në Allahun xhalla xhelaluhu. E kjo të kupton se ajo mesin kar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sado që shkencat përparon, sado që njerëzit shkojnë në tokë, brenda tokës e jashtë tokës e kështu me radhë, sado që të zhvillohen dhe të përparojnë edhe mjetet e transportit, e mjetet e komunikimit e kështu me radhë, mbetet njerëzimi borçli dhe mbet njerëzimi gjithmonë i mvarur nga shpallja mesin kar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e mbush kës zbrasti asgjë përveç se asaj mesin kar Muhamedi alaihi salatu wasalam. Dhe e treta për fund që dua të them ka të bëj me ata të cilët e kanë mikrofonin në dorë, ata të cilët kanë mundësinë që të manipulojnë me masat. Po të ishte ky oktopod i muslimanëve, si do të komentoj? Do të shpallë ndoshta terrorist, nga se ndoshta ka anu nga ndonjë shtet e në llogaritë e shtetit tjetër, apo do të shpallë i prapambetur, apo kështu me radhë. Por pas që nuk buran nga musliman, nga ndo kusht tjetër, ndezën dritat ka haj e kështu më rrët. Më ka pëlqyre para disa kohë një shkrim që e kështë shruar një gazetare njuhur arabe, kur flet për një lutje fetare që bëhet tek një fejt saktuar, nuk duha të përmendi, dhe ata për interesant, do të e marin knusin në qofë se është marsh në pytje, ose miret pula në qofë se është gruja në pytje, vendosën kokë, silët tri herë, e kështu më radhë një veprim te për të sharak, dhe pasaj theret knusi, hahet dhe kjo është ajë se t'jam falë më katët. Dhe kështë vendosër pytjen, aja shkrimtarja, aja gazetarja, qka pot ishte knusi musliman, qka do të bëhej? Pa dëshim se nuk do të mbeti karikatur, do të të pa u vizatu në logaritë të përqeshës në muslimanët, nuk do të mbeti gazet pa i përqeshës, nuk do të mbeti do të medium pa i përqeshës, kështu më radhë. Se muslimant ofrojnë atë që ka të legjikshme, atë që nuk ka pas mundësi atë shkenca me rënu, prapë se prapë do të të keqëpërdoret dhe shfaqet njëra te për satirike, te për qesharake, e kështu më radhë. Ndërso tash kemi një këto padi cili braponë pas ushimi ti dhe njerët janë dhonë te për pas të qeshte, do të përfarë syje nga se nuk është e rëndësishme, kjo është e që ka pëdu me thënë. Qëfar kulture kemi të bëjmë sot, do të qka po më bërton të kënjëri sot. Nuk është e rëndësishme qka po servohet. Nuk është e rëndësishme çka po na ipa që ta hajm. Nuk është e rëndësishme a është e dobishme apo është e dëshme. E rëndësishme është pe kujt po vjen.
Në qovë se vjen për dikujt, që na mendojmë se qka vjen për ti është e sigurt, atëre edhe këto gjëra gëlltiten dhe janë të këndshme për neve. Por në qovë se vjen nga ta që ne kemi vendosta që mos të marim nga Johan, atëre edhe në qovë se është e dobishme, edhe në qovë se është e rëndësishme, edhe në qovë se është e logikshme, edhe është përparimtare, e rëndësishme është që vjen nga një palë që ne kemi vendosur që mos të marim për aty. Kjo është absurdi i kësaj kohe dhe paradoksi do të thotë i këtij shekulli që padyshim njerëzit i udhëheq drejt një shkatërrimi përveç se nëse don Zoti xhallahu ala ti përfshin me mëshirën e tij. Prandaj le të mbetet kjo në historinë e njerëzimit, në historinë e mendjes së tyre se kur bie fjala për të çortu veprimet e ndokujt, sa janë përparimtare apo nuk janë përparimtare, janë të dobishme apo jo, le të mbetet edhe ky sekretar për blesu pastaj se a jemi duke gjykuar drejt apo nuk jemi duke gjykuar drejt. Funi fundit çdo kush e ka qëndrimin e tij, ajo që më intereson është që muslimanët mos ta njollosin fenë e tyre, mos ta njollosin besimin e tyre me besime të këtilla të kota, të cilat sikurse thash nuk janë të thjeshta. Ndikush ka mundësi që të thotë, po kjo është thjesht diçka hajgarim duke bërë, nuk jemi duke shikuar për nimen. Unë mendoj se kjo i lën gjurmë të veta në brendinë e njërit, edhe nëse njëri nuk e vren, dhe do të shfaqen do të thotë simptomet e këtij ndikimi herë do kur do, në jo sot, pa dyshim se nesër. Prandaj, të nëmbetet porosia e pejgamberit sallallahu alesem vazhdimisht e frekst, se kush shkon të këfaltori njëri, mëstimit të kaj që ështaz, do tëtë e ka dëmtuar seriozisht fenë e ti, ma di dirë në atë shkallë, sa që barazohet ma ati cili e ka mohuar atë me cilën ka arë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e unë e lusë Allahun e madhë që të në ambron besimin ton, dhe në mbush bollëk të besimit në zemrat tona dhe të në mbush këtë zbrasti që njeriu vazhdimisht po bredh poshtë e përpjet duke kërkuar, të në mbush Allahu xhallahu ala me atë që e mbush këtë zbrasti, me atë që e fik këtë kurreshtje, me atë që e shuron këtë plagë. Ajo është besimi i drejtë në Allahun azza wa xalla.